top 10 femrat më hrote në boll. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Të gjithve na pëlqen të shikojmë filma të mrekullueshëm, të dëgjojmë muzikë, të përditësohemi me tendencat më të fundit të modës dhe të zbulojmë vendet më interesante. Unë mendoj se seksualiteti është tërheqës vetëm kur është i natyrshëm dhe spontan. Por nëse ka një gjë që ne jemi pa dyshim njohës, janë gradh. Qoftë në sport, showbiz apo në industrinë e modës, ne sjellim një listë me 10 femrat më hot në botë për vitin 2022. Këto gra janë mjaft të dëshirueshme, jo vetëm për shkak të trupit të tyre tërheqës, por edhe për vetë besimin dhe arritjet e tyre. Fituesja e titullit gruaja më e nxehtë në botë 2022 është Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence. Top 10 femrat më hot në botë 2022. Yli i hunger games Jennifer Lawrence është femrat më të nxehta në botë për vitin 2022, gjithsesi sipas lexuesve të Femrat, ajo është kurorëzuar fituese e listës vjetore të revistës 100 femrat më seksi në botë. Këtë vit, Lawrence kryesoi listën e aktoreve më të fuqishme të Forbes dhe u rendit në vendin e 12 në listën e 100 të famshëmve, faktike.com. Lucy Mecklenburg. Yli i thoje, Lucy Mecklenburg u votua për trupin më të mirë në bikini 2013. Rezultatet e biznesit të saj të fitnessit në internet me Lucy në shpërtheu, gjirimi i kopertinës së saj seksi në firmë dhe sesioni i saj topless për LSE e bëjnë atë ndër 10 femrat më të nxehta në botë 2022. Gjithashtu si fytyra e firmë dhe LSE, ishvili i realitetit televiziv është gjithashtu një ekspert e fitnessi dhe stiliste. Beyoncé. Beyoncé, femra më seksi e shekullit nga gëqë, mban vendin e 7 në listën tonë. Një nga argëtueset më të mira në muzikën bashkëkohore popullore, Beyoncé është renditur në krye të 100 të famshëmve të Forbes dhe është bërë muzikantja zezake më e paguar në histori në vitin 2014. Ajo u përfshin në listën e 100 njerëzve më me ndikim në botë në vitin 2013 dhe 2014 nga revista Time. Ajo ka dëshmuar se është pak a shumë një nga zonjat më seksi në muzikë dhe se ja i zë është një djalë me fat. Mila Kunis. Top 10 femrat me hot në botë 2022. Fituese e vitit të kaluar në firmë 100 femrat më seksi, Mila Kunis nuk e ka ruajtur kurorën e saj. Ajo mban vendin e 6 të veçanërisht, sepse nuk ka qenë në të vërtet në ndonjë gjë veçanërisht të dukshme gjatë gjithë vitit, përveç disa fotografive që ngërthejnë ashton kutëqer dhe ndoshta është shtatzën. Pa dyshim që ajo është një nga aktoret më të fuqishme në Hollywood, faktike.com. Kalej Cuoko. Kalej Cuoko e Big Bang Theory mban vendin e 5 në listën tonë. Cuoko me prejardhje italiane zyrtarisht mund të quaj veten më seksi se Mila Kunis, Beyoncé dhe Scarlett Johansson, faktike.com. Emily Ratajkowski. Në vendin e 4 në listën e femrave më të nxehta në botë 2022, 22 vjeçarja Emily Ratajkowski. Ajo shpërtheu në retinën e të gjithve si një bombë bërthamore seksi vitin e kaluar kur u shfaq në videoklipin Blue Red Lines të Robin Thicke, i cili u bë kënga numër 1 e vitit. Pas suksesit dhe polemikave të Blue Red Lines, ajo u bë një seks simbol i profilit të lartë dhe fitoi një vend në Sports Illustrated Swimsuit Issue. Rihanna. Arritja në një vend të tretë jashtëzakonisht të respektueshëm në numërimin mbrapsht të revistës Femme për 100 gradë më hot në botë 2022. Princesha e popit të Barbados, Rihanna është gjithashtu ylli më seksi i popit në të gjithë universin. Ajo mori çmimin e arritjes së jetës në ikon fashion nga Këshilli i Dizajnuesve të Modës të Amerikës, SAFDA, më 2 qershor 2014. Michelle Keegan. Aktorja e lindur në Irlandë, Michelle Keegan, e njohur më së shumti për interpretimin e rolit të Tina Mcintyre në telenovelën It of Coronation Street nga viti 2008 deri në 2014. Keegan është cilësuar si gruaja e dytë më seksi në botë nga lexuesit e revistës për meshkuj Femme në sondazhi i tyre vjetor për femrat më seksi. Ajo gjithashtu është nominuar për femrën më seksi në British Soap Arts 2014. Nicole Scherzinger. Numri 9 në top 10 femrat më të nxehta në botë 2022, Nicole Scherzinger, një artiste, aktore dhe personalitet televiziv amerikan. Scarlett Johansson. Një nga vogëlushet më të lezetshme në këtë listë. Është shumë e vështirë të gjesh një person të vetëm në këtë planet që nuk e do Scarlett Johansson.
me buzqeshin e saj magjepse, sensin e saj të humorit dhe kthesat matematikisht të pamundura, nuk është të çuditshme që ajo ka qenë në çdo formë 100 femrat më seksi që nga viti 2005.